sekretari i Partisë Demokratike të Kosovës, edhe nisi Partisë Demokratike të Kosovës, me këtë koncept mashtrues, qeverive të mashtrimit, asaj të parës edhe dytës, sa nuk besoj se do të ketë ndonjëherë koalicion. Në sopë se nuk reflektohet shumë thellë. Jemi shumë dalueshëm. Jemi shumë dalueshëm. Dikush mund të mendon se Kadriu s'pas ka me arë shpejt pushtet. Nuk o jeta ime pushtet. Jeta ime është me mujt edhe me arrit që kështet. Me qeni trashgimi e pasër e fëmijëve të mi. Unë nuk kam adres tjetër. Unë nuk kam shtëpi tjetër. Edhe një, edhe dy, edhe tri të bafsha veç për qëllën mu. Me mujt punoj çdo ditë, fëmijët e mi mos me dalë jashtu si fëmia e gjithë njerëzve në Kosovë. Por, kë koncepti si për pushtet me bë gjithçka. E dini s'ka kam folur për njerë i tjetërin, po këta. 2014-2017. E dini si ju po thëtën pastaj në koalicion se e solën parajsen me shprisin e tyre. Për një mujë, dy mujë ditë u bërën me turpi i botës. Asgjë, e prishin koalicion. Kjo mashtrimi i cili qytetari unë po e vrinë çdo ditë, edhe kam i ndëshku këta.